Faleminderit dhe ju uroj dhe ju si televizion mbarvajtje në këtë sezon, lajme sa më të mira për komitetin, lajme sa më të këndshme dhe suksese në punën tuaj të mesazhit publik. Me urimin për lajme sa më pozitive për Vlorën në këtë sezon turistik, administratori i qendrës së peshkimit Toriku në Radhim, Sherif Durmishaj, flet për sezonin turistik të këtij viti dhe për pritshmëritë. Sezoni ka nisur në mënyrën më të mirë të mundshme dhe të bie në sy prezenca e shumë shtetasve të huaj. Sezoni ka nisur mirë, kemi shumë të huaj, teknikisht po vinë dhe njerëz që deri më përpara si kemi pasur në efektin e konsumit që bëjmë, edhe të qetësisë dhe të respektit ndaj territorit. Durmishi thekson se të huajt konsumojnë mirë dhe se janë të orientuar drejt produkteve vendase. Zakonisht konsumojnë një mesatare të plot, konsumojnë mirë, zakonisht drejtojnë drejt produkteve vendave, verrave të vendit dhe produkteve kryesisht të vendit. Pa përjashtuar pastaj dhe raste që tek e fundit vinë nga zonat caktuar dhe përcaktojnë paraprakisht pijet që marrin dhe të origjinës tyre. Por 78% e kësaj klientele janë drejt produktit vendas. Durmishaj thotë se në qendrën e peshkimit Toriku në Radhim ofrohet cilësia dhe çmimi modest. Ne po ja dalim për të ofruar klientit më të mirën, më të mundshme. Edhe me çmim modest relativisht të pranueshëm. Nuk keni realizuar çmim. Pra gjithë ato do të bëhen. Jo, kemi munduar të rrim në efektin e një baze duke zhvilluar, duke bërë më shumë punë, më pak fitim dhe më shumë fitim në fund sepse duke pasur parimin e qarkullimit më të madh. Në veçantë të huajt largohen të kënaqur pas konsumimit të peshkut dhe produkteve të detit. Na uroj. Është një kënaqësi që do të ishte shpagesa më e madhe që na bëjnë është ai urimi në fund që na japin një mesazh vazhdimi edhe urimi bashkë. Margit Haxhi Hyseni me profesion avokat në Tiranë është një nga klientët më të vjetër të qendrës së peshkimit në Radhim dhe kapiten Baçit. Këto fundjavë a i zgjodhi qendrën e peshkimit Toriku. Quhem Margita Gjyseni, jetoj në Tiranë, punoj avokat, po ndërkohë bëj dhe avokatin e Baçit. Edhe, po kjo s'ka shumë rëndësi, më shumë rëndësi ka misia që kam me Baçin edhe fakti që kam gjetur një njerëz që mbart mbi vete ti paret më të mira të një njeriu, jo thjesht punëtor, po të një njeriu me karakter shumë konsoliduar. Që sot është shumë vështirë të jesh njerëz të tillë. Edhe më vjen shumë mirë që duke filluar nga zero, edhe ka arritur deri këtu, edhe këtë e ka bërë vetëm me punë të ndershme dhe me një dashuri shumë të madhe për njerëzit që mirëpret, jo vetëm thjesht si Baç, po si zonë, është krenari për zonën. Këtu në këtë tavolinë është ulur Ismail Kadare bashkë me të shoqen. Këtu janë ulur me Albano, me tje, do të thënë figurat mëdhaja që njerëzit i kanë ndër që ti të komunikoj një herë, të flasin një herë. Prej 2006-2007. Atë të përja thjesht peshkatari. Ishte thjesht peshkatari. është me blera që nuk vjen në diskutim fare. Qendra e peshkimit në Radhim vjen tashmë edhe me njërisi. 18 gomone me kapacitete të ndryshme janë në dispozicion të pushuesve dhe turistve që duan të eksplorojnë vendet tona më të bukura. Për të patur privatësinë e dëshiruar, ata mund t'i marrin me qira këto mjete, por duke patur edhe asistencën e nevojshme të guidimit. Ne aktualisht tani kemi shtuar dhe aktivitet tjetër, kemi rreth 18 gomone të kapacitete të ndryshme që organizojmë ture turistike, por si risi janë dhe efekti i falë dhe ndryshimeve ligjore, janë dhe efekti që mund t'i marrësh me qira këto mjete. Ka shumë, është një trend i veçantë dhe njerëzit po adresohen drejt saj privacy, sepse kërkojnë më shumë. Kur vetëm në det kuptohet që do të heqësh stresin dhe do të targtohesh. Por në momentin që bëhet në komunitet, ajo heqje stresit nuk është 100%. Në momentin që ti në det vetëm me familjen e ke një privacy, në rastin konkret siç po themi për një mjet që e marrim me qira, kuptohet duke pasur aftësi detare, pa pas nevojë të patentës në rastet e mjeteve të vogla, në 40 kuaj fuqi,
që fatmirësisht nga ndryshimi ligjor mund të operojmë, kuptohet me anën e sigurisë teknike dhe të gjithë asistencës duhur, po shkon dhe është një trend i në zhvillim. Qendra e peshkimit Oriku në Radhim ofron edhe mundësinë e udhëtimit me ture drejt destinacioneve turistike të qytetit Vlorës. Ne organizojmë kemi mjete nga 12 persona, 16, 9 e kështu me radh, mund të jenë dhe në sasi të më të mëdhaja, por bëjmë 2 mjete, 3 mjete, gjithmonë kemi një solucion të pranueshëm. Destinacionet ne nga Bristani, Gjiri Dafinës, që është nga gjihet e eksploruar goxha këto vitet e fundit, Sazani po ngelet një pikë riferuese, pastaj për të thënë qershia mbjetor, maksimumi i Vlorës është shpella e Xhelis, që është një mrekulli e vërtet natyrore. Me një eksperiencë të gjatë dhe shumë vjeçare, qendra e peshkimit në Radhim, e gjendur në rrugën nacionale Vlorë-Orikum, është një mundësi e mirë për të shijuar freskinë e produkteve peshkore, por edhe udhëtimet fantastike në vendet më magnitëse të bregdetit të Vlorës.